Gjatë ditës, unë jam Marinette, një vajzë normale me një jetë normale. Por unë kam një gjë që askush nuk e di. Unë kam një sekret. Nuse pash dhe maqoku i zi jam shumë i qetësuar tani, sepse një armik i ri sapo erdhi, por ja kam frikën se nuk mund ta ndaloni atë me fuqi tuaj. Ai është një armik shumë i vogël që nuk duket, por duhet ndaluar në disa mënyra. Në të vërtet, është një virus i padukshëm dhe i pamëshirshëm, por unë do ju mësoj disa teknikë shumë të vjetra efektive që të keni mundësi ta mposhtni atë. Si fillim, lani duar duke përdorë sapun dhe ujë disa herë në ditë. Wow, dhe tjetër janë për i landuar? Sa mirë! Po, sepse mbron veten tënde dhe të tjerët gjithashtu. Po, është rëndësishme të mbrosh veten tënde. Kur të shtini ose kolliteni, duhet të vendosni këndin e brylit për para gojës. Asnjëherë mos përdorni duart kur ndodh kjo. Apqyuh! Shëndet, Andrian. Faleminderit, Marinette. Nuk duhet të keni kontakte fizike me të tjerët derisa ky virus të zhduket një herë për gjithmonë. Ha? Kjo tregon që nuk ka më puthje. Ma çokuzi. Ma fal. Dhe fundit, vetëm përdoni shamin për letre dhe pasi të keni mbaruar punë, hidheni në koshin e plerave. Ja ku e ke? Faleminderit. Je mirëpritur, Marinette. Këtu ishin këshillat se si ta mposhtim këtë virus të lig. Masat paraprake janë më të efikshme. Këtë mesazh do t'ja tregoni të gjithëve tani. E kuptuam, mjeshtër. A mund ta marr? Mhm. Mbro veten tënde, familjen. Mbro të gjithë ata që do. Të gjithë do e mposhtim virusin. E dashura ime Emily, e di që do të zgjasi më shumë nga se që mendoja. Nuse pashk dhe ma çoku i zi, më jepni stolit magjike dhe unazën që tani. Ha? Vajkoj! Unë ende nuk i ka marrur ato stolit magjike. Ja ku është Adrian? Faleminderit, Natali. Ajo është si gorilla. E quaj ashtu sepse ajo flet ashtu si një gorilla. Ai është dembel, por fal atij unë mund të kthehem në një superhero. Black, nxirri tjetrat! Ai thjesht do hyn unazën time të mrekullueshme që kam vendosur dhe më pas unë do transformohem. Dhe ai ishte një nga ata që më dha super fuqi. Kataklizëm! Me këtë ne mund të shkatrojmë çdo gjë që prekim, por nuk mund ta kuptoj gabimin, sepse kur e përdor atë pas 5 minutash, kthehem ashtu si qisha. Gjithashtu mund të mbroj Parisin me Nuse Pashkën. Të paktën është më mirë se në shtëpinë time. Kur jam ma çoku i zi, unë shpërthej. Oh, tani është koha për mësimin tim kinez. Dhe ajo gorilla do të jetë duke pritur për mua. Duhet të iki. Dhe kush e di, ndoshta sot do të mbroj Parisin sërish. Shihemi më vonë. Cili për jush është më e mirë në luftime? Në fakt nuk isha të luftuar ndonjëherë me një kundërshtar kaq të talentuar më parë. Adrian, të lutem jepi një urmë mësimi vizitorës tonë të re. Alej! Unë kisha disa ninja që nuk i kisha më parë. Në gatishmëri. Unë nuk dije se çfarë të bëja, por për fatë mirë u shfaq Marinetta. Marinette, Kagami është një lloj vajze që e di se çfarë do. Mos valli ftova ta sepse ke frikë të rish vetëm me mua? Sigurisht që jo, thjesht i thash Marinettës diçka që të më ndihmonte. Për çfarë ndihme? Për të rritur perfeksionin e aftësive në patinazh. Nuk ka që duhet ndihmë asaj për të. Adrian. Unë jam Oni-chan. Unë dhe ti jemi krijuar për njëri tjetrin. Kagami? Unë do të mbroj nga çdo kurrë që përpiqet të bëj keq ty. Kagami, jo! Unë mendoj se ajo ka ndjenja për mua. Adrian, gabimi më i madh që një luftëtar mund të bëj nuk është zgjedhja e teknikës. Është objektivi i gabuar. Ndryshto objektiv. Ndoshta është koha të ndryshoj objektiv. Duhet të ndjek familjen Kloa dhe përvjetorit së bashku po vjen së shpejti. Por besoj se do e shohim një ditë.